Okej, okay, meqense deri tani, me sa unë mendoj që ne kemi shumë qartë se si janë pozicionuar konkurrentët që kemi, pra vajzat dhe djemt. Djemt i kemi që flasin shumë, ndërsa vajzat janë gjatë gjithkohës në pozicion vëzhgues. Këtë kanë bërë, janë më të urta, janë më të qeta, duke sikur analizojnë nga larg. Kemi edhe pak mbase, emocione. Jo, po mbase është paka shumë edhe ajo që ndodh edhe në jetë. Pra kemi kështu një shënjestër për të largu. Po sa i tani dua që ti mos t'ja japësh fjalën djemve, dua një koment nga ty. Nga një frymëzim momenti, në qoftë se secili prej tyre do t'i bashkangjisë një frut. Cili prej tyre është cili frut? Oh. Seriozisht. Wow. Mund të zgjedhësh edhe perime. Okej, okay, kemi të thjeshtë. Ke dhe fruta dhe perime. Është unë të portokallja ja për vetë. Aureli. Specë djeks. Bravo, është një gjë që më okay. Që merri dhe mua, si një specë djeks. Lidio. Duket shumë i ëmbël, shumë i dashur. Du reshtry dhe. Faleminderit. Djali i tret. Mendoj rrushizi. I ëmbël, i mirë. Kurse djali tjetër bjond, si pjeshk. Kurse djali tjetër, portokalle. Më pëlqen shumë portokallet. Më pëlqen portokalli? Po. Më dhe unë pëlqen ty. Në portokalle e rëdjetë. Ndërkohë që Saidja i vuri secilit prej djemve nga një frut bashkëngjitur që mund t'i përngjante më shumë, Saidja asnjëherë nuk e krahasove me një moll, apo jo? Jo. Jo. Ndërkohë që në mollën e kemi dhe simbolin e përputhen. Por jo më rastësisht ju keni parë vazhdimisht që kamerat kap një moll që po qëndron në të djathtën time dhe jo më kot është aty, nuk është një aksesor në studio. Në fakt ajo moll ka një mesazh dhe do të cilë trazira shumë të më dha në studio. Unë nuk dua të zbuloj asgjë më shumë, por ditë ju them që pikërisht ajo molla aty do të vendosë në peshore atë që mund tjetë dashuri e vërtet, apo jo. Dhe kjo do të akthej totalisht rrotën e përputhen. Leda, çfarë mendojnë që mund të ketë ka ajo molla? Po, mendova se në rrath parë ishte molla e ndaluar, po më sa duket në fund do dalë molla sherrit. Mm-hmm. Dhe me aq sa po thua Megi, mendoj që do jetë një mall e cila do testoj shumë karakterin e këtyre çunave dhe të këtyre gocave, qëllimet e vërteta që kanë në këtë studio, por do vënë në dyshim edhe ca të dhëna që kanë dhënë tek skedat paraprake. Okej. Okay. Atëherë e shikojmë, ndërkohë që ne ju japim edhe ju mundësinë që të reflektoni dhe të mendoni pse u thithni pikpyetjet tuaja se cili mund të jetë mesazhi i mollës. Unë dua që Saidi ashtu si një 22 vjeçare që nuk është më shkujdesur mbas se merr vendime më të çmendura të minutës së fundit, pa u menduar shumë gjatë, kam nevojë që ti të zgjidhësh një ngadjem për ta ftuar në një kërcim. Kështu do ne testojmë pak kimin tuaj. Të ngrihem. Jo. Si? Të ngrihem të zgjidh. Po të ngrihesh. Okej, okay, është Ledja. Që ishte luleshtrydhja. Po. Ose Idja. I ëmbël. Wow, që dorën. Boys don't cry under the influence. You and I did not make a sense. Tell me why you're putting on a fence. Boys don't cry, boys don't cry. Endless game, when's it gonna end? We became what we should condemn. You and I, we were more than friends. Boys don't cry. Boys don't cry, boys don't cry.
Attenzione! Ok, ju ndërkoj që ju uleni, unë do t'a përqafoj pak Aurelio. Faleminderit. Ska i gjenë, ha i gjenë, nuk e. Ha, misa i dhe, i thua dhe speci kuqe dhe nuk efton kërcim, a i që në bënë Aurelio? Si unë djetë në kërcimin tuaj? Them drejtë më nërë e kam shiuar për vetë. Edhe unë shumë. Por, Saida, ha? Po, Saida. Ishte shumë me emocionuar, gati po dridhej. Më shumë emocion e kishë t'juar. A, po dridhej pa jotë, kishë janë pa jotë. Unë nuk isha fare, po fare emocione. Kishe fare? Fare. Ndjesha shumë mirë edhe po e shioja. Nidam, dua të disi e gjukon ti faktin që Saidia zgjodhi Ledion, dhe në fakt jo Aurelio, sepse në momentin që është futur në studio, duket si kur shënjestra e saj mund të shkon të tek Aurelio. Mendoj që ka bërë një zgjedhje të sigurt, po mendoj që në rrath të parë ka qënë pak e dyzuar mes dy djemve, edhe mund këtë ndjeku këtë strategjin që e kemi parë tani që dil me njërin për të bërë një cikë, për të vënë cikë në ciklet tjetrin, për të bërë gjelos, për të parë si reagon. Kjo nuk do të thotë që nuk pëlqen Ledion edhe nuk intereson. Madje unë vërare në kërcim që tishe tërësisht e lëshuar për ta menaxhuar ai situatën, po në fillim Ledion më duk sikur më shumë po shijoje këngën si këngëtar që je, sesa kërcimin, ëh, patë edhe ti këtë ndjesi. Jo, unë po i shijoja të dyja të drejtën. Po çfarë s'të bindi, çfarë nuk të Biles më dha goca më dha një vibe të mirë. Ndërkohë që po vallëzon, por që s'ka problem. Të ndikon një cik mosha e Saides Ledion? S'pak. Unë jam suar me moshat vogla, kështu që s'ka bëndë shkipë. Ju e ndjetë këtë, Aurelio t'je ndjeve këtë kimi me sa t'yre dyve apja fusin këtë? Po që? Jo? Zgjodhi një loj mënyra është, jo të gabuar, një loj mënyra tipike për moshën e saj. Që do të thotë, se s'po ma bënd qartë fare, ti thua që i ra shumë nga lartë. Që vinë futet në studio, me një loj euforizmi, me të drejtuar gishtin, Aureli. Dhe një loj takime, unë i shikoja me vëmëndje që gjitha më do me thënë nuk them të gjitha në një ko, po që nga filimi. Shikoj që vëmëndje asaj nuk ka qenë asë një loj momenti. Te ledjo? Po ka qenë të ty? Jo. Të të zhjetën të ty, Aurel, pa mera. Të ngjallë edhe qikë më shumë atë pjesën e interesit tim. E po pas ka funksionuar, pra. Aurelio, shiko, vërtet, Neda, a ja më rapit, se më duke cikur Aurelio do të vazhdimisht që të flasi. Jo, në që në përmës, më duke cikur më bënd të njerë kësë mua këtu, se në të mund duke në cikur jam njerë. Po, pra, të taj, Dani, pak e sakt i thonë, kur të vije dura dhe ti ta shiosh, për jo për... Se për ta një po, e disi po e bërë ti që... Më dhiri dhe mua të shkretin me ndoj gos, kërse dhe unë e shkretin se si jam i njerës. Nuk është ideja të pjesa që u ku të dalë... Ja, për shumë, ti pëse se more sa idem, pëse nuk e ndalove këtë kërcim? Të e jo, ti e kisha me mua, ja, ali kërce me mua. Apsiren e kemi që të gjithë. Nuk ndërhy për të prishur as një loj pune gjithë se cilin ka këta ka apsiren e vetë. Thjesht më njapë mendimin tim, është shumë e thjesht. U me ndoj sa jo e përdori atë loj strategjie për të më kapu qik mua në veshë, kështu që ta shikoja pak në njërë. Të mrejna, pasaj zoni Ledion se me bo gjilos Aurelion, po nuk e prisë të vetë që dërshkoshin ka i shumë një kërcim. Jo për gjelozio, jo për gjelozio, po për shumë e kërë më ndjen në ajo se tani, ta jetë po të se ka për gjelozio, sa e do të ka i loj të rejtë. Po, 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 ishte një moment shumë i vogël që të isha me orë dhe me... Jo, kesh më përqeu as jo dhe kash, Aurelit dhe të prejsi. Po qatë përqeu, jam atojma, qatë përqeu. Më përqeu, bra. Qatë përqeu. Kush ishte s'ken ja marim dhe komentet e këtyre? Kush ishte më për flirte dhe më nga cmus? Qa bëre për mua? Apo fakti që more të për të kërcyar? Shikimi në momenti që unë hyra. Qa shikimi? Bëre ti shikime Ledioni? Ti si gje e do të emër fruti këtë mua sa direkt pjala Aureli speci djekës madhin që stena një speci ndia në ata që të helmojnë. E kupton, kush ja ta gjukojnë dhe të tjere, ta gjukojnë qunat. Apo gocë, a marim gocët. Kush ishte më për provokus, më flirtus, fakti që bëri hyrjen dhe e drejtoj nga mua dhe tha, kujdes Aureli, bishka që nuk e kisha mëndje, se nuk e prisja, se asë njës po më kushton dhe vëmëndje, këtu po më meni të tërë shukë. Po edhe në latë kuptojmë sa idja që Aureli duhet presë pak, që? Dhe pasaj vete, del për kërcim, zjetë për kërcim, Ledioni që asemrin e frutit nuk i gjente do të frut, logaritet, mos gjesht, fruta ka 1 milion fruta, të vinë direkt mundi. Një sekundë. Sa i dhe njërë se duhet presi Aurelio, ke një strategji me do të kthesh në njërë të Aurelio, apo si është? Po, se tash është specie djekës, këshu që
më tërheq shumë, por thjesht dua t'i lë pak kohë, ta shoh akoma më shumë. Gjithashtu dhe unë, Aurelio, nuk më pëlqente që t'ishe djali që ke ankesa pas çdo çiftëzimi të mundshëm që ndodh këtu brenda. Po, që ke shfaqur, të shfaqesh atë egon tënde mashkullore, që nëse dikush po merr diçka që ti e do për vete, po e shfaq unë apo po çfarë në mënyrë si po me gipotani në mënyrë ta thashë për dalin moshën, ishte çështja moshës. Do përpiqem të gjej në Google një lloj formule si mund të bëhet një lloj ëmbëlsire me shumë me spec djeg. Shpresoj ta gjej. Që të ta jap si formulë për herën tjetër. Po prapë do të zgjedh. Që ta ka shërti mund të përputheni. Shiko, mua pëlqen shumë, nuk e di nëse është janeset e fillimit, por mua më duket shumë interesante kjo loja hidhe prit e konkurrentëve, më duket sikur çunat e kanë shpallur të hapur edhe garën me njëri tjetrin, shpresoj të shikojmë më shumë aksion dhe më pak fjalë. Aurelio, me ty e kisha këtë. Vajzat duket që janë me synime të qarta, por ndërkohë Leda mundua një analizë nga ty. Me çfarë ke parë? Çfarë parashikohet? Atëherë, unë mendoj që lufta është nuk priti fare për të filluar, ka filluar që në episodin e parë, që në momentin e parë që ti e nise këtë këtë maraton. Më bëri shumë përshtypje marrëdhëniet e djemve me njëri tjetrin në Karshi Gocave. Pra, speci i djegs për Gabrielën ishte Ledjo dhe ëmbëlsira që ajo zgjodhi ose fruti që ajo zgjodhi ishte Harrisoni. Por ndërkohë, për Saiden ëmbëlsira që zgjodhi ku ndjehet e sigurt është Ledjo dhe speci djegs është Aureli. Pra, është një raport aq i koklavitur, është një marrëdhënie që nisi në mënyrë shumë të ndërlikuar, saqë mendoj që do duhet shumë kohë për t'i nxjerrë, për ta rregulluar dhe për ta çuar në vend. Një gjë është e sigurt, çuna mos flini, ty të këshilloj që mos vish këtu me solidaritetin mashkullor që kam respekt dhe mirënjohje dhe të gjithë të hasë në fund fare do ngelesh pa ngrënë. E di që do ngel, nuk është e thënë se edhe po ngelesh pa ngrënë nuk desa e gjën në vende tjera, po problemi është që ka mënyra dhe mënyra për të bërë dikë xheloz, jo xheloz, se si ta them para duhet i gjej, nuk e gjej dot i fjalë, për të tërhequr një lloj vëmendje. Po ti mendon se kjo është një sekond, prit të flas, të mbaroj sa, da prit një sekond. Nuk është e thënë që ti vin. Nuk e gjën të rrezikshme. O ne apo jo që me ta që erë pa tani ne me 5 minuta e fjalën ajo tani i të merr të në kërcim. Nuk e gjën të rrezikshme, s'le njëra me forcën e tjetrën, pushon njëra pushon tjetra. Jo, pushoj, jo. Kjarë në përkuthe, nuk kemë në parlament. Po, nuk kam ardhur që të gjukoj njeri këtu dhe nuk kam. Po, nuk kam ardhur të bje njeri me spatë të kokë. Nise, duhet anisës me këmë tjetër herë. Më beson. Ajo sajta po më kupton, po më kupton shumë që unë nuk kam asnjë logjë përkundrazi dhe këto që i bëj unë i bëj të tërheq vëmendjen asaj, se nuk i bëj për të bërë të tërheq vëmendjen tënde. Po pra do hiç për keq. A po i kthej një tip këshille, është tip këshilla që sajta. Sajda thjesht bëri zgjedhjen e duhur. Shikoj, po të pëlqej unë gjetën në një lloj mënyre tjetër të tërheqësh vëmendjen, se unë do t'i gjej mënyrat e mia. Ta thash do futem në Google, do hap atje, do mbështir me spec djeks. Edhe do i do ta them. Është shumë dukshme që është mërzitur, Aurelio ka ardhur. I njerë dhe të me gjithë. Ka ardhur në basëve strategjin, basëve totalisht pa përgatitur edhe nuk e di se qa e pret këtu. Ka dashur që të ketë një tërheqje me një vajz, kjo nuk i ka ndodhur deri tani. Me gjitha të, Aurelio më ndoj që ditë mos mërzitur, është i një djallë duke që i një djallë me karakter të fort. Thjesht të duhet sa përpunime të vogla në strategjin të ndë. Ju ndërkohë nuk do t'jeni vetëm aty, sepse ne do të ftojmë konkurentin e radhës.